Ato vrasin, që të duken se kanë një vend në shoqëri. Kështu e ka përkufizuar vrasin në familje, psikologi Antonieta Pero, e ftuar në studion e hapur në Star Plus. Pero ka analizuar në detaje fenomenin e dhunës në familje, e më konkretisht, rastet ekstreme të vrasjeve në familje, siç ishte rasti I fundit I ndodhur në Fier. Mendoj se personi që ka kryer këtë krim dhe të gjithë personat që kryen krim nuk e kanë fillimin këtu. Fillimi I tyre është I hershëm, është që në moshën 0 deri në 6 vjeç, kur nuk ka qenë I trajtuar mirë, kur nuk ka pas dashurinë që I duhet një fëmijë për të formuar dhe problemet janë akumuluar deri në këtë pikë që ai do të evidentohet. Personi sotëm dhe gjithë personat e tjerë dhunën dhe krimet I bëjnë që të evidentohen. Pra, në sy të opinionit të afërt apo të largët, ato të evidentohen se jam unë këtu. E pyetur në lidhje me atë çfarë po ndodh me gratë shqiptare, e konkretisht në Shkodër, Pero deklaroi se akoma sot gruaja shihet si pronë dhe deri në momentin që shoqëria të ketë një qasje tjetër, atëherë shifrat e dhunës do të ulen. Problemi është se gruaja shihet si pronë. Gruaja në Shqipëri, në përgjithësi, po në veçantë në këtë rast të dhunës, shihet si pronë. Kur dua e marr, kur të dua e la e çaj të prindrit. Unë ta godas, vetë se s'kam një hala që I lajnë pa hangë. Se për të gjitha problemet tjera ndodhin në qytetin tonë, në mes të qytetit. Dhuna dhe frika si element pasues I saj ka një ndikim shumë të madhë në zhvillimin e fëmijës, në aspektin psikologjik, fizik, neurologjik të zhvillimit, në gjithë personalitetin e aftësinë e tij të ardhme për të funksionuar normalisht në shoqëri. Shoqëria pasqyron në një masë të madhe mënyrën se si janë edukuar fëmijët e së shkuarës. Kur ata edukohen keq, nuk mbrohen nga dhuna, bëhen vetë të dhunshëm. Goditet shoqëria e së ardhmes. Fëmijët e dhunuar e bëjnë dhunën pjesë të strategjisë së tyre të jetës së ardhshme për të realizuar nevojat e tyre. Ata shohin se si dhuna shpërblen agresorin në raportin midis dy prindërve, e mëtej në shoqërinë e rrugës apo edhe të shkollës. Në këtë mënyrë, fëmijët që bëhen më vonë të rritur krijojnë një shoqëri agresive, jo krijuese, violente.